Jemi rikthyer në studio në pjesën e fundit të emisionit për ditën e sotme. Me mua është bashkuar deputetja e Partisë Socialiste Glantina Gjermeni. Përshëndetje dhe mirëmëngjes, shumë kënaqësi që u rikthyet në 7:05. Mirë, zonja Gjermeni, tani me kryefjalën e ditëve të fundit që është reforma zgjedhore, duket se ka një iniciativë për të shkuar deri në fund këtë herë reformës zgjedhore, edhe pse duket se palët janë të ndara në të dy kampet. Si shikoni deri tani? Mendoni se do të kemi më në fund një reformë zgjedhore ka shumë të diskutuar, ka shumë të kërkuar? Shpresoj dhe besoj në fakt që do të kemi. I gjithë procesi i reformës është jo vetëm thjesht detyrim që OSBE Odiri e ka vënë në duke në çdo raport. Është një nevojë edhe domosdoshmëri e identifikuar dhe nga gjithë partitë politike. Të gjithë flasim që duhet reforma zgjedhore. Puna është që duhet treguar me vepra angazhimi dhe besoj Komisioni i Reformës Zgjedhore, i cili ka një mandat të përcaktuar, të miratuar në parlament, ka filluar me shumë përgjegjshmëri dhe me shumë angazhim, me shumë seriozitet, duke i ftuar të gjithë aktorët, partitë politike brenda dhe jashtë parlamentit, aktorë të tjerë të interesuar, shoqërinë civile, sepse ndoshta që di e bëri edhe dëgjesa me partitë politike jashtë parlamentit, po edhe me shoqërinë civile, për të bërë një proces sa më të hapur, transparent, përfshirës, duke i paraprirë zgjedhjeve të 2021-shit dhe duke hartuar një reformë e cila do të ketë mbështetje të gjerë, do të miratohet në parlament dhe partitë politike në gjithë klasa politike në Shqipëri do të jetë përgjegjëse për ta zbatuar atë. Ju thoni që jemi të ndarë në këtë pjesën politike, sepse Opozita e Bashkuar është jashtë parlamentit, është duke punuar në një draft vet. Unë mendoj që Komisioni i Reformës Zgjedhore është jo vetëm treguar shumë i drejt për drejt, përfshirës, ftues në këtë proces, duke i krijuar hapësirën edhe partitë opozitare që janë jashtë parlamentit, duke i ftuar të jenë pjesëmarrëse aty, megjithëse në fakt ato kanë dalë jashtë sistemit me një akt pa precedent, kjo është përgjegjësi e tyre, ndërkohë që besoj dhe mendoj që është momenti i duhur që të kontribojnë realisht në këtë proces të reformës zgjedhore, duke dhënë kontributin e tyre që reforma të jetë me një konsensus, sa më të gjerë me një mbështetje, sa më të gjerë sepse siguron edhe jep më shumë garanci për ta zbatuar atë. Zonja Gjermeni, mazhoranca është treguar e vendosur për ta mbyllur dhe për ta miratuar fazën e parë të reformës brenda aktivitit, brenda 2019-s. Mendoni se nëse reforma do të miratohet dhe do të kalojë me votat e opozitës e cila është jashtë brenda parlamentit, po pa përfshirë opozitën jashtë parlamentit, mund të rrezikojë që jo vetëm të mos ta zgjidhë krizën politike, po ta thellojë edhe më shumë ato? Unë besoj se gjithë procesi i reformës zgjedhore është procesi i hapur dhe i vazhdueshëm. Komisioni ka marrë mandatin, ka bërë një draft të parë të cilin po e konsulton, po merr mendime dhe mua vjen shumë mirë që aty ka filluar puna për të gjitha, për të adresuar të gjitha rekomandimet ose OSBE Odirit, duke filluar nga transparenca e financimeve të partive politike, të mediave, sidomos në fushata zgjedhore, kuotën gjinore dhe më pas patjetër administrat, depolitizimi i administratës, të gjitha këto në fakt që duke marrë modele të vendeve të tjera më të zhvilluara, por edhe duke identifikuar dhe adresuar problematika që na kanë dalë ndër vite. Dhe them që është një proces i thelluar. Unë besoj që sërish opozita jashtë parlamentit e ka hapësirën dhe uroj dhe shpresoj që të reflektoj dhe të jetë kontribuese aktive duke marrë pjesë në këtë proces. Nuk dua të jem optimiste, nuk dua të them që ne do ta votojmë pa pjesëmarrjen e tyre apo pa angazhimin e tyre. Kjo nuk është halli që reforma zgjedhore detyrimisht do zgjidhë krizën politike. Reforma zgjedhore i parapërgatit zgjedhjet e ardhshme parlamentare, vendos një gur themeli, transparence, depolitizim të administratës,
gjëra, problematika të cilat i kemi identifikuar ndër vite nga zgjedhjet që janë realizuar në Shqipëri. Dhe me që se po flisim për opozitën jashtë parlamentit, si zgjidhjet e krizës politike shikojnë mbajtjen e zgjedhjeve të parakoshme, të përgjithshme dhe lokale në të njëjtën datë. E shikoni si një opsion të mundshëm? Thënë drejtën nuk e shikoj si një opcion të mundshëm, edhe e lidhur me këtë që juve sapo thatë, derisa të gjithë duam të jemi të angazhuar të hartimi apo të reforma zgjedhore, duhet patjetër ta përfundojmë si procesi, të parapritë të kemi kohën e dur për të përgatitur për zgjedhjet parlamentare të 2021-shit. Unë mendoj se demokracia në Shqipëri pavarësisht se është lufton me sfidat për të konsoliduar ndër vite, për të bërë një demokraci funksionale, për të pasur një shtet të së drejtës edhe një shtet të përgjegjshëm dhe demokratik, ne na duhet që të respektojmë rregullat që kemi në demokraci, për të cilat kanë rënë dakord palët apo kështu është shoqëria demokratike. Zgjedhjet parlamentare bëhen një herë në 4 vite. Në momentin që janë njohur, kemi marrë mbështetjen dhe njohjen nga organizmat ndërkombëtar ose BEODIR-i dhe të gjitha institucionet e tjera ndërkombëtare, majoranca ka marrë përgjegjësinë për të qeverisur 4 vitet që nga 2017, ndërkohë që zgjedhjet e tjera parlamentare janë 2021. Unë besoj që këto rregulla janë të përcaktuara, i përcaktojmë, bjem dakord të gjitha palët se kjo është demokracia dhe sigurisht këtë e vendos vota e lirë e qytetarëve. Në momentin që kemi marrë mandatin për të qeverisur 4 vite, besoj që nuk mund të bëjmë precedent të tillë, të cilët mund të përsëriten kohë pas kohë, pas një viti, pas 2 vitesh se cilin nga ne, se cila nga partitë politike do thotë unë s'jam dakord me zgjedhjet, hajde bëjmë dhe një nga e para. Këto besoj janë dëshira, hipoteza, supozime të cilat nuk i shërbejnë zhvillimit të demokracisë. E pranon majoranca që ka një krizë politike në Shqipëri? Unë besoj që është një situatë jo e zakonshme, jo normale. Po krizë politike nuk mund të them në gjitha kuptimet, sepse realisht institucionet funksionon. Parlamenti funksionon. Sigurisht, thash edhe më parë, akti pa precedent për të dalë nga sistemi i Partisë Demokratike dhe Lëvizjes Socialiste për Integrim, unë mendoj që edhe ata vetë do janë bërë pishman për këtë gjë, se realisht kanë dalë nga të gjitha sistemet dhe realisht është një gjë që s'ka ndodhur në ndonjëherë. Është përgjegjësi e madhe për majorancën për të mbajtur të gjitha pushtetet mbi shpinë? Është përgjegjësi shumë e madhe. Dhe unë mendoj që prandaj rregullat e demokracisë janë të tilla si në vende të zhvilluara dhe ato në zhvillim, që majoranca dhe opozita nuk mund të funksionojnë pa njëra tjetrën. Sigurisht ne kemi nevojë gjithmonë për debat konstruktiv, për monitorim, për reagim. Majoranca që qeverisë ka nevojë për një opozit të shëndetshme, konstruktive, që realisht të debatojnë në parlament, jashtë për të gjitha angazhimet e mbajtura ose jo të majorancës. Dhe kështu funksionon dhe konsolidohet demokracia. Nëse vërtet kemi një opozit të tërhequr jashtë sistemit, që nuk është më në parlament, po aty ka një opozit të re në parlament, sigurisht që nuk është një situatë normale siç duhet ishte, apo siç ishte një vit më parë. E kuptoj, zënja Gjermeni, lideri i opozitës Zoti Basha ka nisur një tur takimesh në Shqipëri. Shumë e shikojnë si një përgatitje të një situate parazgjedhore. Si e lexoni, apo e lexoni si një mobilizim të elektoratit, apo një matje fuqie? Mbasi gjitha bashkë, besoj që është një moment që thash partitë politike që kanë dalë jashtë parlamentit kanë marrë goxha kosto për këtë gjë dhe i duhet ta mobilizojnë dhe të mbajnë elektoratin e tyre gjallë, aktiv, duke kërkuar mbështetje, duke ngjallur shpresën, duke i nxitur që kjo mbështetje të vazhdojë, sepse siç thash janë jashtë sistemit tani dhe hapësirat i kanë më të vogla dhe mundësitë i kanë më të vogla. Mendoj që është një lëvizje politike e kryetarit Partisë Demokratike për të mbajtur gjallë elektoratin, për t'i mobilizuar. Nuk besoj që ideja e zgjedhjeve të parakoshme është një ide që mbështetet qoftë edhe nga ndërkombëtarët, kështu që thjesht besoj është një pjesë e propagandës
Partia politike. Të hënën është votuar ligji për rini në parlament, i shumë diskutuar, ka pasur reagime të shumta dhe pas miratimit të tij nuk kanë munguar as akuzat nga Lëvizja Socialiste për integrim që e kanë konsideruar një skem klienteliste. Një tjetër skem klienteliste. Të thënë të drejtën, unë vetë nuk kam qenë në komisione që është diskutuar ligji, kam lexuar relacionin, kam dëgjuar gjithë kolegët që kanë diskutuar lidhur me të. Komisioni i medias, i arsimit dhe për informimin publik ishte komisioni i përgjegjës, por di që ka kaluar e para në disa nga komisionet kryesore. Patjetër komisionin e ligjeve ku kam marrë edhe përmirësime. Kam gjuar me kujdes ministren e cila ka theksuar që procesi i punës për këtë ligj të rinis ka filluar në 2017, i është nështruar një procesi konsultimi me organizatat jo fytyrprurse, proces konsultimi i cili vazhdoi në fakt edhe në komisionet parlamentare, duke ftuar grupe të ndryshme interesi dhe duke sjell një projekt ligj në parlament, i cili u miratua dhe tashmë është ligj për rinin, i cili ka dy funksione kryesore. Para njëherë organizimin dhe funksionimin e organizatave rinore, mbështetjes së të rinjve në rritjen e aktivizmit të tyre dhe në vendimarrje, pra institucionalizohet pjesëmarrja e të rinjve në vendimarrje dhe financimi i organizatave rinore. Krijohen disa institucione edhe në nivel vendor dhe në nivel kombëtar për të fuqizuar të rinj të jenë më aktiv, qytetar më aktiv dhe pjesëmarrës në këto organizata dhe në aktivitete rinore. Besoj që rinia apo të rinjt janë pjesë e ligjeve, e njësër ligjeve që parlamenti, qeveria kanë miratuar prej vitesh dhe si thua përfitojnë nga hapësira dhe mundësit që ligjet të tëra i krijojnë. Ndërkohë që ky ligj që sapo u kalua, këto ka si funksion kryesor. Pjesëmarrjen e tyre më aktive në vendimarrje dhe financimin e tyre nga financimet publike. Besoj që është një ligj që do t'i mbështetësë të rinj, mungon, nuk u thanasin nga diskutimet që ky ligj zgjidh gjithë problemet që ka rinja shqiptare. Një spektri problemeve është në fakt goxha i gjerë, siç na prek të gjithë qytetarëve, sigurisht të rinj ka nevoja më specifike dhe për të adresuar disa nga nevojat e tyre u miratua ky ligj. Zonja Gjermani, tetori ishte muaj shumë i rëndësishëm për Shqipërinë, ishim të gjithë me shumë shpresë se do të merrnim një përgjigje pozitive nga Brukseli zyrtar për çështjen e negociatave. Ka pasur diskutime të shumta, në fakt nuk po ngelemi më tek pjesa e diskutimeve që pse erdhi ky vendim, kjo jo, e cila më pas çon një shtyrje, por na ka rënë entuziazmi apo synojmë që të marrim një përgjigje pozitive brenda majit 2020-s? Thëmë të drejtën, më ka qelluar këto ditë pas këtij vendimi të jem në disa aktivitete ndërkombëtare ku kam pas dhe kolegë deputet nga Maqedonia e Veriut. Edhe pa dyshim që të dyja palët dhe ata dhe ne e kemi shprehur zgënjimin ton edhe faktin që nuk e prisnim këtë gjë. Por pjesa e reformave dhe angazhimeve që kemi marrë dhe që vazhdojmë të realizojmë, them, janë kryesisht për qytetarët shqiptar më shumë se sa thjesht për hapjen e negociatave. Janë procese që kanë filluar, janë të pandalshme dhe besoj do të vazhdojnë. Besoj ishte një zhgënjim dhe ju keni parë dhe shumë reagime nga organizma ndërkombëtar, nga Amerika, nga Shtetet Bashkuara partneri kryesor, po edhe nga Parlamenti Evropian për këtë gjë, duke na nxitur të vazhdojmë thellimin e reformave dhe realizimin e tyre, duke na paraprirë shumë shpejt që do të ketë një diskutim tjetër. Besoj që ishte një moment edhe për të reflektuar, por nuk më duket se ishte moment që ne u dorëzuam dhe thamë që tani kjo gjë mori fund. Besoj është një lloj nxitje tjetër për të vazhduar çdo reformë që kemi nisur dhe duke menduar që gjërat që kemi bërë pozitive të vazhdojmë t'i bëjmë. Sigurisht Bashkimi Evropian ka dhe problematikat e veta dhe janë dinamikat e cilat një vend si Shqipëria apo Maqedonia e Veriut, që janë vendet vogla, nuk mund të ndikojnë dhe të kenë zë aq të fuqishëm,
Por unë besoj dhe shpresoj që ky është një proces i integrimit evropian për cilët gjitha forcat politike janë të angazhuar, gjithë qytetarë shqiptarë, mezi e presin dhe është një proces i pandalshëm që shumë shpejt do të ndodhë. Zënja Gjermeni, ju përmendët Maqedoninë e Veriut, në fakt ne ishim së bashku në këtë rrugëtim. Kryeministri Zaev menjëherë pas këtij vendimi ka njoftuar mbajtjen e zgjedhjeve të parakoshme të cilat do të jenë në 12 prill. Mendoni se do të kishin funksionuar zgjedhjet e parakoshme në Shqipëri? Pas këtij vendimi? Nuk besoj, edhe situatat tona janë të ndryshme. Maqedonia e Veriut në fakt bëri edhe një gest goxha të rëndësishëm pikërisht për të përmbushur kriteret, duke ndryshuar emrin dhe duke marrë emrin e Maqedonisë së Veriut, dhe ishte një ndryshim shumë signifikant, i dhimbshëm, proces të cilin ata realizuan me sukses, si edhe një nga kriteret që duhet të përmbushnin. Sigurisht është gënjimi akoma më i madh në momentin që nuk morën një përgjigje pozitive. Por situatat tona janë të ndryshme. Ishte specifik dhe ne, ai ndryshimi i emrit ishte kriter specifik apo detyrë specifike e vënë për Maqedoninë e Veriut, ndërsa ne të gjitha reformat që në fakt apo detyrat e shtëpisë që kishim marrë besoj i realizuam, dhe me reformën drejtësi që është një nga reformat më thella dhe model që po realizohet në Shqipëri, i kemi përmbushur kriteret. Ne nuk pretendojmë që të bëhemi antar të Bashkimit Evropian, sepse jemi shumë të ndërgjegjshëm, se kemi jashtëzakonisht shumë për të bërë. Por pjesa e hapjes së negociatave ishte edhe një lloj vlerësimi për ecurinë, një mirënjohje dhe edhe mbështetje për gjithçka ka ndryshuar në Shqipëri për 30 vite, krahasuar me shtetet tjera të cilat i kanë bërë këto ndryshime shumë vite para nesh. Për shkaqe të ndryshme historike, kulturore, ne pavarësisht se këtu brenda nesh mërzitemi, lodhemi, stresohemi, themi gjërat nuk ndryshojnë, dhe vërtet shpeshherë lodhemi se gjërat janë të vështira. Por nga ana tjetër, nëse vërtet ndalon dhe reflekton se si ka qenë Shqipëria dhe çfarë kemi bërë në këtë periudhë kaq vjeçare, them që ndryshimi ka qenë goxha pozitive. Në çdo lloj rasti dhe nëse do të merrnim një ne do duhet të plotësonim të paktën 2 kushtet kryesore që të funksiononin institucionet e rëndësishme të drejtësisë, gjykata e lartë dhe gjykata kushtetuese dhe reforma zgjedhore. Mendoni se kur do të jetë momenti i parë i afër që ne do të përballemi, 2 nga kushtet kryesore janë vendosur në rrugën e zgjidhjes? Jam e sigur që po, antarët e gjykatës kushtetuese janë në parlament, u diskutuan nga komisionet, u miratuan djem duket dhe vinë në seancë shumë shpejt. Reforma zgjedhore është në një edhe kjo proces të pandalshëm, edhe një moment tjetër për t'i kërkuar edhe për t'i tërhequr vëmendjen të gjitha forcave politike, edhe partive që janë jashtë parlamentit, që ky është momenti historik për shqiptarët. Nuk mund të lëmë sërish mundësit të na digjen. Derisa flasim për reformë zgjedhore, pa kënaqësi edhe problematika në zgjedhje, hajde ulemi dhe adresojmë. Besoj është mundësia e artë për ta bërë këtë gjë të gjithë bashkë. Para samitit të Zagrebit presim një përgjigje apo kjo ngjelet për të parë? Nuk më pëlqen të jap shumë afate se gjërat ndodhin, ka dinamika që tash nuk kontrollohen nga ne. Por për mua është e rëndësishëm procesi, është e rëndësishëm angazhimi, është e rëndësishëm dhe fakti që gjykata kushtetuese dhe ajo e lartë janë në proces të formime sipër, reforma zgjedhore gjithashtu është në procesin e punës. Ishte shumë kënaqësi që ishte këtu me mua në 7:05, uroj një ditë sa më të mbarë punën. Faleminderit. Ne do të ndahemi këtu së bashku, por nuk ka përfunduar këtu emisioni 7:05, është qenë Kuela së bashku me krenarin, me të ftuarin e tyre VIP edhe për ditën e sotme, të cilët do të gatuajnë në rubrikën Parecet. Bashkë do takojmë sërish nesër, po në 7:05, kalofshi një ditë sa më të bukur, mirupafshim.